Kryetarët e degëve të Partisë Demokratike kanë raportuar për listat e këshilltarëve bashkiak në mbledhjet maraton për rreth 8 orë me kryetarin e komanduar Enkeleda Libeain. Shumica prej tyre dakordsohen me daljen me kandidat në të gjitha bashkitë, duket edhe skenari më i pranuar prej tyre. Alibeai do të vijojë takimet me struktura drejtuese dhe pritet që në dy ditët të ardhshme të përpilohen edhe emrat e përzgjedhur. Shqetësim për PD zyrtare është përçarja e degëve dhe mbështetja për kandidatët e foltore si në rastin e Vaut Dejës. Ndërkohë këtë të martë, Partia Demokratike Zyrtare i ka kërkuar KAS rrëzimin e koalicionit me Smetës dhe Berishës, edhe pse KQZ e ka përjashtuar Sali Berishën nga ky koalicion. Në kërkesën ankimore, PD shkruan se kërkesa për regjistrimin e koalicionit në fjalë përmban një marrëveshje mes tyre referenca të Partisë Demokratike të Shqipërisë, duke përdorur emrin dhe simbolet pa vullnetin e kreut të komanduar Enkeleda Libeai. Në kushtet kur ne nuk kemi shprehur vullnetin për të qenë pjesëmarrës në këtë koalicion, vendimi i cili bashit për regjistrimin e koalicionit Bashk Fitojmë duhet të shbëhet, thuhet në kërkesë. Partia Demokratike thot se marrëveshjes i mungon edhe një element tjetër i rëndësishëm që ka të bëjë me përcaktimin e numrit të kandidatëve nga secila parti politike.